Po, pra, po. Do të thënë kartë moderne. Jam shumë kurioze, unë edhe Klodi, ço fakt të lutem. Do ikim, do ikim. Ne të dy tani jemi çift, jemi miq valla, jemi për qafë kështu, edhe po shkojmë po shohim të veprën e artit. Edhe po rrim tani po mendojmë. Çka ka dash të thonë autori? Jo, edhe unë tani jam kështu në krahun tënd edhe po pres ma shpjegosh ti, domethënë. Ja shpjegoj? Ë. Jemi shumë e bukur kjo ngjyra e verdh. Hm? Them unë. Të kash di them unë, kupton? Kuptoja. Wow, bravo. E jarë zakonshme. Ma hlitse, ha? Shumë. Edhe rrim, sa minuta rrim në këtu të duka një pa fjallë? Edhe njerë, nuk mund të shpegoj atë që është për të, që ju du të perceptoni dhe vetë. Jo, moj, po ne jemi bashkë, më nuk jam ju, unë, kush jam ju? Një vepër du... Ne jemi bashkë dhe dy. Ajë një qifti pra. Një vepër du... Kemi pyrë nga një gotë verë, jemi dhe në qeve, edhe po shojim, po shojim të gjënë që jemi dhe të karikuar në një loj kuptimi, do me thënë. Edhe njerë. Edhe unë të imaginoj të më të shmëndur, do me thënë atë moment. Në shpjegimi. Që mund të bësh. Siç unë e shpjegova pa z, është pikërisht ajo që unë jepi nuk... çik z se jemi kohët moderne. Mirë, gjithë ata sot janë gjyra televizori. Unë ja shpjegova disa herë. Pra, edhe një herë. Kjo e dashur, Bjeta është një vepër autentike, e cila nuk kërkon shpjegim nga një palë dytë, po ti dri vetëm para saj dhe shijo simbologjinë dhe kap çka mund kapësh nëse ti e percepton artin. Arti ka një formë ekstroverse, arti modern, tashmë ka kaluar drita Michelangelos dhe dielli i Monet, po tashmë kemi një art simbolik. Arti simbolik vjen nga ground, vjen nga realiteti, vjen nga varfëria apo ku diun, nga gjithë kjo mizerabiliteti që në një farë mënyrë botën rrethon, duam apo nuk duam neve. Artisti në këtë formë dhe titulli është shumë i rëndësishëm dhe titulli nuk është vetëm pjesa vizuale. Arti duhet perceptuar, sigurisht që duhet të kesh një botë personale, duhet të kesh një mendim autentik dhe jo të kamufluar apo të ndikuar nga lloj-lloj formash. Shiko, Klod, mos e kërkova shpjegim, mund të kërkova për jetim, ishin të dy bashkë pra njëri tjetrit. Ato dy fjali, pastaj secili e shef në mënyrën e vet veprën, ne nuk i konami. Komediani në formën erotike kundra politikëve të gabuara. Faleminderit. Sa bukur flasin këta artistë. Po politikën se pa fjalë. Pa fjalë. Po ti sa ke politikë? Se mendoj që ka pas kundër politikave. Mund ta ke pasur me njerëzimin. Varet nga cili nga cili. Nga sot e tutje do të qeras me banane të gjithë miqtë e mi që do të vinë për vizitë. Po, Eldoni. Bravo. Po, Klodi. Po, Armela, jutona vetëm ti e le jo. Edhe ti e ke një jo të veçantë, jo si po të këtyre. Tani, po, pra, do isha e veçanta këtu. Jo, s'ka nevoj, do t'i qeras me do një gotë me siguri, po, jo me banane. Po, ju pëse me banane një vërë. Unë dhe kisha bërë jetonës një super proposal, kjo vepër duhet urgjentisht të përfundoj në hollin protokollar të kod në kryeministri, që ishte vendi absurd më i bukur. Duhet t'ja marrim aty, zotrisi e ka bler tani. Nëse doni po, unë personalisht e kam takuar Katalanin, është vërtet një artist i jashtëzakonshëm. Jo, Katalanin kam takuar dhe unë, po tash më vepra si përket me Katalanin. Jo, në lokali për aminës që pini pak whisky, unë them përballë nona orës. Tani ti se di fare se ku e kam takuar, unë po për e gjykon. Po ideja është që vërtet ky artist duhet ftuar se mos e holli protokollar dhe me këtë vepër të qëndron shumë. Okej. Ta marrin dhe veprën me vet apo jo? Ai nuk e di, po ai është milionar artist do e bëj ai. Veprën e ka shitur ai tani si takon me atë. Mendoj, do të ketë fitur personi që e ka bler me që donte të ta shijonte tjetër banane. Sa jeton aty pse do i qerasë miqtë tu me banane? Sepse do kisha ftuar një jo miqt, po do kisha ftuar njerëzit më mediokër që unë njoftë në time dhe do kisha bërë një parti me banane. Okej, ka dhe ka me mediokritetin sot. Po pse miqt nuk mediokrit s'mund të jenë miq? Unë ja adhuroj armiqtë dhe mediokrit. Të zakon shumë më mirë, se sa mediokrë. Të shastisin artistët. Me lapa tekst do thonë të një kosovar. Jo, unë do vazhdoj të qeras me fruta, me salat frutash, banane shkresor, unë shonë nga ana ime healthy. Ah, oke. Okay. Nga pjesa e shëndetit. Gjithmonë një salat frutash, është shëqëruar dhe me një pije, alkoholike ose jo qoftësh, shumë oke. Okay. Kurse unë do t'i jepja të gjithë duke mbarë substancën e veprës, duke e parë nga substanca. Do t'i jepja të gjithë fëturve në një banane ndonjë. Do ta mbanin si form shenja, si form që kjo vepër arti kushton 6.2 milion, edhe ti ke fatin dhe nderin ta hash
Mos e merë për të mirë qënë, do me thonë, këto bananën që e blenë, sa lek e blenë. Dakor, jam kurios, kurioze, se qëfar ka bërë me lëkurën e bananës së famshme, si për Marsi, e ka ngrënë edhe atë, apo thjesht e ka jetur lëkosh? Unë apse në të përgjithë. Po, apo jo. Po mendoja një rëshkitje të ndoj një personajë pasi ta kështë edhe ndo. Po, kjo është... Kjo është pjesa komedianit. Pra komediani është pikërisht ajo që mendon që do hapë bananë, i dhën tokë dhe dikur. Ju artistë domethënë ju. Ti xhanë se do të përgjigjësoj gjithë. Përveç se me provokacione këto, po edhe mendje perverse, domethënë do që të rrëshkasin një i ftuar. Jo perverse për tu dëmtuar i ftuari, por ndoshta një tjetër një performancë. Shfederon, por ideja është që mund të ishte një rrëshkitje, një rënje, le ta quajmë rënje. Një rënje me delikatesë. Rënja për mua është një element shumë i rëndësishëm i kulturave. Si e ka pasur këngë nga Uri Lagaçës? Ku po shkon kjo botë, duke di as... A, po fundu tradicionin këtu, unë edhe mund të dhe vjo. Je kurioze për lukurën se tani? Maksimumi nëse ka ndonjë partnere, duke parë këto videot virale të TikTokut, mund ta ketë përdorë për ndonjë maskë fytyre. U, po. Mund ketë fërkuar fytyrën për të hequr aknat. Unë mendoj se ai dhe skoçin dhe ta ketë ngrënë. Por ai kishe deklaruar, kishe shkruar që do mbaronte procesin e tharjes, do më thënë, ose do të ahante, edhe do vendoste një tjetër. Pa. Dhe të njëjtën gjë do bënde. Do të trashgonte, të presë pas brezi si... Edhe do të mbante aty... Më gjithë kohës. Gjithë kohës. Imaginoj një shtëpi... Skandalin e bërë e banania, thonë që adoni juve. E bërë i the, ju në një tronditi rjetin. Ishte përdorë në formë erotike, deri para se dite kjo. Po tani mori një kontekst tjetër, një kontekst komedian. Tani presi si do ta përdorin investitorët këtë. Klot, se na duhet na ngatroje pak më përpara, por në fakt diskutimi për cilën unë vendosa që ta bënim në ftesë në 5 nuk lidhet me kritikën e artit në vetvete, ndaj kësaj vepre arti, siç është konsideruar, por lidhet pikërisht me paratë e shpenzuara. Pra, në Unë personalisht njoh shumë koleksionistë të rëndësishëm në Europë, them të rëndësishëm, të shumë të rëndësishëm, që kanë vepra që nuk janë më nëpër muze, që mund ta zhvendësojnë për një vepër deri në 700 milion e kështu gjëra. Pra crazy things. 700 milion? Po, ka ndodhur. Edhe ideja është që këto janë njerëzit, pra koleksionistët sot, janë njerëzit më të çmendur ekstrovers, të cilët janë ata që edhe ndihmojnë shumë sistemin e artit. Në farë mënyre, koleksionisti është ai që bën këto të shmëndurira, dhe neve pas e shëhem shmëndurit e tyre. Pra, kjo shifra që shkoj deri këtu, ishte sepse ai koleksionist, x person që asë nuk e di farë kush është ai, por ai që ka bërë atë, ka menduar një gjë. Po se bërë tani, nuk do bëjmë më kurrë.